Pash asyt shqiptarët e bojnë mas mirë. Ton ditën e gatë në portale, te unë në komente. Ku kanë muaj, kanë komentu, e degjeneru shoqërinë tonë, bijën e keni shti aty, po thonë emisioni mirë. Ama qëni që keni bo? Bia Khalifa, si pas trendit të YouTube-es, me 18 nëntor, në Kosovë, O, po, o, a ne ka 3 me nëgjesit, ishi pa nalë krejt të e këshyrë që po bën ajo, tani, op, të shkojmë ta lypim edhe një herë. E, këtu, qyteti i parë Klina, që ka jemi të më, që e ka lypë mas shumë ti. Shtimi e dyta, Kastrioti i teti, Thranda e katërta, Gjakova e pesë. Malisheva 6, 7, Kamenica, Istogu 8, Gllogovci 9, 10, Lipjani, ta këshim kush është i fund. Vitia, falni se gabim keqe, 11 Peja, 12 Desani, 13 Skënderaj, 14 Kaçanik, 15 Besian, 16 Viti, 17 Ferizaj, 18 Vushtrri, 19 Gjilan, 20 Ra, 21 Fushë Kosovë, 22 Prishtina, 23 Iliras, 24 Prizreni. Bravo, Prizreni mas pak te ka bo, ka pas interes në Bia Khalifën. E, qëtu, s'po mojmë fort me kallzu qa keni lyp. T'ju vije turp. E mas shumë ti ka lyp, Tirana. Pse më kështu Tirana? Pse?